Ajshën e ka pështu telefoni mobil celular, se për ndryshe komunikimi ynë kish marrë fun. Pështimi maj malë janë mesajat, se edhe kursen ka pak. Të në ditën Ajshë arrin me telefon dorë të u shkru me mu femin e me sutkën. Pak ma shumë me mu femin. Veshtash, të në ditën. Po një natë, neve në ardhë ka i mesaj. Allo, kërë në gëllidhë? O, në tipë se shkuma. Fem, a ke morë batari? Po, edhe briskën me patetë. Fërt mirë, fërt mirë, e ku marrë edhe në baterinë. Unë e ku marrë edhe... Altin. Mësë Altin? Altin pa plumë, ma e ka vesh me i tutë, ata. Qësh me i tutë? Me e tutë, shacën kërdel. Krehu, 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 shama dhe unë të krej, na, pa. E ka balu shën mirë. Mirë, mirë, hajtë. A shkuet? Shoqë. Për shota e kem qiti, pas kem qiti dhe kurtha për shota e... Ta më sërona një ndoje për home najsa. E që ka dalë se mos po vini vetë në doje, po plasni një ka. Qa shtu e valla, qaq që shtë thull t'ju ndo? Që e t'i gojen? Qa ki më ftyre o shoq? A, më ftyre kom muna në gojen qytë, të jem këtë ftyre. Jo, jo, ma nalë. A, këtu! Tu e kum pas një problem. Karoni që remitit e kjo shpia Bajram. Po bre, një valon si shpesh, po veshën do që remitit e kjo shpia Bajramit. Më shëllet i gojen. Dhe që farë dyshin, kjeni të më dok, diqka. Kësht na? Jo, mre, nashta që nata, dhe ne jem pak, cit po dokëm si dverdh, kështu se asut. Po dhe më pa bëk jem, s'ka më ungër bëk të një dhe. Shëllet bre gojen, po të thëm ty që të përëm, shëllet gojen. Natën e mirë, o shaqë. Natën e mirë, shaqë. Së është ka të minë. Aja, pe po shpirtë, më nësë gjokë, cër relishe, ke hesh 5 porë, si e për furtë, o shaqë. Më strafë me të. A shkoj me morëm që të shota? Jo, sen, zotit se më të po. Farë kem ka tutna dhe dhe ajshë. Shqipo da Allah pa tutna, që kemë tutnë, shpitone i e. Ose të tash vine dhe femi e sutka. Femi e sutka? Po. Që kam i bota ati? Pa thonë në shtaj tutim më pak. Femi me sutken me tutë. Unë e vete kom po, ku i patë rishu ploka më gojës mas shkome. O, shoj, o, futaj, futaj, po të tëm që aqesim rrethin diqysh. Ata i dolin anë i shpije, unë i dalë këni i shpije marlovoçkën e babës, ti ju del me proçk. Mas pësir! O, e ka ditaj, e ka dit që sësht baba këtu. E ka dit, vërra. Se kish vërra. E, valla, ati shkon baba e kish vëro, me lëvat kish doni kish vëro, edhe mirja kish bu, futaj! Dhe ta është? E... Qka është ka dënë e piti? Pa dënë me më pas mund.